normalisht neve akoma nuk e kemi si prindur, nuk e kemi thënë që kopshi sa është mbyllur, sepse kemi shpresën që gjëna të kthehen në normalitet, sepse vërtet është situata absurde. Të mendosh që kopshi i vajzës, domethënë ato akuzat që kanë hedhur është nuk i plotëson standarde, domethënë dhe sipas deklaratës që dha sekretari i përgjithshëm i ministres kur tha ne mendojmë për ju, për fëmijët tuaj, ndërkohë neve si prindër nuk mendojmë për fëmijët tan, po i rrezikojmë jetën duke çuar në atë kopsh. Domethënë imagjinoni çfarë situatë absurde jemi ne. Aktualisht nuk e kemi komunikuar, vetëm me shpresën që situata do ndryshojë për mirë dhe zoti kryeministri ose ministri i arsimit do vëri dorën në zemër edhe të na i rikthejë fëmijët në kopsh. A ju ka pyetur pse nuk ka shkuar këtë ditë në kopsh? Te ka ndier mungesë? Ka pyetur pse nuk ka shkuar, sepse ne jemi munduar, duke qenë jemi të dy prindër në punë, jemi munduar ta çojmë nëpër të afërm. Domethënë ka pyetur situatën, nuk ka dashur të shkojë të afërmit, ka dashur të shkojë te kopshti i saj. Sot për shembull është dita e saj më e lumtur sepse është takuar me shoqet dhe me shokët e grupit. Fakti edhe vizatimi thot shumë, pasi ka vizatuar shok dhe shoqja. Po patjetër, e tregon dhe vizatimi, do thonë edhe sot për të është dita më e lumtur sepse po takohet pas kaq ditësh, po takohet me shokët e shoqet e saj. Dje ja komunikuam pak që do shkojmë, do takojmë shokët e shoqet, do festojmë, i thamë, sepse nuk domi që ata ta përjetojnë si trampër, këta ta përjetojnë si diçka për të festuar. Mirë, mund ta pyesim po ashtu edhe vajzën? Si e ke emrin? Irsa. Sa vjeç je? 4. Kishe bërë një vizatim shumë të bukur, shpark. Kë ke vizatuar aty? Kam vizatuar, unë sa ta duash, sa ta vizatoj. Ke shkuar në kopësht këto dit? Pa. Këto dy ditët e fundit? Nuk ke shkuar në kopësht? Këtë shumë. Të ka munguar kopështi? E, pa. Kusht të ka munguar më shumë? Kalamajt. Kalamajt? Kalam suajtë. Apo ja. Po ti si e ke emrin? Aja. Do më tregosh pak çfarë ke vizatuar aty? Ja ta shoh. Kush është këtu? Je ti me shokët e shoqet e tua? Po sa shumë. Ke shkuar në kopësht këto ti? Jo. Të ka munguar shumë kopshti? Je mërzitur që nuk ke shkuar? Kush të mungon më shumë nga kopshti? Dysha. Mungon dysha? Po. Edhe shokët e shokët, apo jo? Po. Ke shumë shokë dhe shoqe? Po. Mirë.